Të nëruar shikues, mirë mëngjesi, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Prezidenti Osmani ka biseduar me kryerët e partive politike për datën e zgjedhjeve të reja. Në takim që morën pjesë shumica e partive politike, Osmani theksoi se do t'i analizojnë datat e propozuara. Kryeministri Kurti, njëherë kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje, nuk ka marrë pjesë në këtë takim, por ai kishte sugjeruar që vetëvendosje të përfaqësohej nga nën kryetari Konjufsa, por asky nuk mori pjesë në takim, pasi prezidentja theksoi se takimi është thirrur në nivel kryetarësh. Nga qeveria kanë thënë për të kënë se kryeministri gjatë asaj kohë kishte të caktuar një drek me ambasadorët e akredituar në Kosovë, por që Osmani tha se nuk kishte pranuar përgjigje për ftesën. Tri partitë opozitare pas këtij takimi janë shprehur një zëri për 26 janarin si datë për zgjedhjet e reja, duke qenë se është data e parë që lejon mundësinë e mbajtjes së zgjedhjeve të rregullta. Pas takimit, kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës në një konferencë për medje, tha se Kosova ka nevojë për një garnitur qeverisëse që nuk e përfshin garniturën ekzistuese, që si shta nuk i ka sjell asnjë zhvillim pozitiv Republikës së Kosovës. Krahas PDK-s edhe Lidhja Demokratike e Kosovës ka kërkuar që data e zgjedhjeve të rregullta të jetë 26 janari i vitit ardhshëm. Kësaj date, pra datës 26 janari, i qëndroi edhe kreu 25 janar, më falni, i qëndroi edhe kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj. Prezidenti Osmani në konferencë ka reaguar dhe për lajmin që u publikua ditë më parë në RTK, e ku pretendohet se dy media të Kosovës kontrollohen e paguhen nga Serbia. Osmani tha se e refuzon gjuhën e cila në emër të lirisë së shprehjes rrezikon lirinë e tjetrit. Minatorët e Trepqës po kërkojnë ekzekutimin e pagave të cilat nuk i kanë marrë tash e 2 muaj. Kërkesën për ekzekutim të pagës ja ripërsëritën kryeshefit ekzekutiv të ndërmarrjes Bashkim Kurti, të cilit ja bën me dije se nuk do të punojnë më pa paga. Kësisoj, minatorët po presin një përgjigje nga bordi i Trepqës deri sot në orën 9, kur do të mbliden sërish në minjerë. Ka dështuar sërish votimi e hartimit të listës së dëshmitarëve për intervistim në Komisionin Hetimor Parlamentar lidhur me nivelin e menaxhimit të marrëdhënies së punës së anëtarëve të shërbimit të jashtëm dhe zyrtarëve të Ministrisë së Punëve të Jashtme. Pozitë e opozitë kritikuan njëra tjetrën për dështimin e këtij komisioni. Si në shumë komisionet të tjera parlamentare hetimore, edhe ai për subvencionimin e teksteve shkollore, pritet ta kryej mandatin pa kryer punët për të cilat është thirrur. Pozite, opozit, vazhdojnë akuzat ndaj njëra tjetrës sa u përket mbajtjes së mbledhjeve të këtij komisioni. Për rëngecjen e punës së komisionit, pozita fajsoi opozitën. Pas Distria Krasniqit, Laura Fazliut, Nora dhe Akil Gjakovës në lojrat olimpike Paris 2024, do të ketë paraqitjen e saj sot gjudistja Loriana Kuka, duel ky që vjen drejt për drejt në radiotelevizionin e Kosovës. Kuka, e cila garen e njësë orën 10, ndeshët me Slovenën Metka Lobnik. Ekipi olimpik i Kosovës përbëhet nga 9 sportistë, 5 nga judo, 1 nga boksi, 2 nga noti dhe 1 nga atletika. Nesër, pra me datën 2 gusht në atletik, garon Gresa Bakraqi, kurse me datën 3 gusht paraqitjen e saj në lojrat olimpike në disiplinën e notit, do ta ketë notarja Hana Bejqi. Të nëruar shikues, kaq për këtë edicion të lajmeve, bashkëtakohemi në edicionin e orës 9. Faleminderit për vëmendjen, mirëpafshim.